Përshëndetje, në kuadrë të projektit me ICML dhe CSS e kom realizu këtë projekt që është për pasiqëri. Në pjesën e derit përfshihen llogoja, përfshihet navi, ku nëse shkoj me mouse mbi items, ndron ngjyra atyres dhe shfaqet borderi poshtëm, e nëse klikojmë mbi to, na dërgojnë në seksionet përkatëse. Tjetër çka përmban navi janë edhe këto dy ikonat, ikona e search dhe ikona karrocës, ku po ashtu nëse shkojmë me mouse mbi to, ndron ngjyra atyre. Pjesa home-it përmban një imazh në background, cilin e kam realizuar me linear gradient, e përmban një titull, një paragraf edhe një buton, që nëse shkojmë me mouse mbi to, bëhet zgjerimi i shkronjave. Pjesa e About Us e përmban një imazh, e përmban titullin, tri paragrafe edhe një buton, që po ashtu nëse shkojmë me mouse mbi të, bëhet zgjerimi i shkronjave. Menyja përmban shumicën e produkteve që mundemi me gjetë në pasiqëri, në secilin box përfshihet imazhi i produktit, emërtimi i produktit, çmimi aktual, çmimi paraprak, si dhe butoni për vendosjen e produktit në karrocë. Nëse shkojmë me mouse mbi bukse, ndron backgroundi si dhe ngjyra e shkronjave të butonit. Galeria përmban një slider, cilin e kom kriju me animacione. Nëse shkojmë me mouse mbi imazh, slideri pauzon, edhe imazhi zhvendoset në boshtin Z për 20 piksela. Nëse largoj mausin, vazhdohet prap lëvizja. Tek pjesa kontaktit, e kom vendosë një iframe i cili tregon lokacionin e pasiqërisë, si dhe një formë e cila mundëson dërgimin një mesajë për pasiqërinë. Tek reviews, i kom vendosë feedbackat e konsumatorve, ku për se cilin konsumator e kom vendosë një imazh, e kom vendosë ratingun, e kom vendosë feedbackun, e kom vendosë emrin, edhe statusin se sa është i kënaqur klienti apo konsumatori. Edhe në fund futeri përmban të dhënat e pasiqërisë. Këtë dizajn e kam bërë të adaptueshëm edhe për mobil. Edhe në rastin për mobil shfaqet edhe ikona e menysë. Çfarë duket për mobil? Nëse klikojmë mbi imazh, pauzon slajdere, shvendoset imazhi, e klikojmë anash, vazhdon prapë. Kjo ishte gjitha, faleminderit shumë.